Bismillahi Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshiruesit. Falënderojmë Allahun Zotin e gjithësisë, mirësitë, bekimet, mëshira e Tij qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtaret që ndjekin dhe pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutem me emrat e Tij të bukur, me atributet e Tij të larta, të na dhurojë dije të dobishme, na mundësojë vepra të mira e të na furnizojë sa të jemi gjallë me furnizim të pastër dhe hallall. Allahut i lutem që të jemi ndër ata për të cilët Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ka thënë, Sa herë që besimtarët mblidhen dhe tubohen për hatër të Zotit në shtëpiat e Zotit, për të lexuar Kur'anin, fjalën e Zotit ose për të medituar rreth fjalës së Zotit ose për të përmendur Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, përjetojnë qetësi shpirtërore, melajket i mbulojnë me krahët dhe me flatrat e tyre, e siç janë në tokë, Allahu i përmend atje ku është ai qofshim prej këtyre njerëzve. Qoftë kjo dije që ne marrim dhe japim argument dhe mundësi për ne dhe mos qoftë kurrë argument dhe dëshmi kundra nesh. Amin. Po e filloj me një pyetje kështu dramatike, edhe këtë e kam parë në shumë raste dhe më është bërë shumë si pyetje. Është kjo pjesa e videos që e shpërndajnë këta të zgjuarit. Do ta lexoj. Po shih çfarë si çfarë muzikaliteti kanë dhënë, çfarë çfarë si e kanë shoqëruar. Kjo quhet vajosje. Thotë që çka ka këtu është Këtu është këtu është vajosje. Ça thot kjo tani? Pa ja heq muzikalitetin, se na e bllokojnë mirë ka mirë. Kur jeni në dhomën tuaj duke qarë natën, A e dini se çfarë bën Allahu? A herë na kallxo ti. Allahu i pyet engjëjt, kush e bëri robin tim të qajë? Dhe engjëjt përgjigjen, robi yt nuk po buzëqesh. Pastaj engjëjt fillojnë të qajnë. E ju shplaftë morti, o Zot. Dhe i thanë Allahut, ti e di çfarë kanë në zemrën e tyre. Pastaj Allahu përgjigjet, ata qajnë për diçka që e kanë dashur, po e kanë humbur. Pastaj Allahu thotë, për çdo gjë që ka humbur robi im, betohem në veten time që do jap atyre diçka më të mirë se sa gjithçka në këtë botë, dhe në botën tjetër ata do të çuditen. Atëherë, tong tong, vetëm sytë jashtë. Atëherë thotë, ça thotë? Atëherë Mhm. Atëherë, për këtë janë shumë të rëndësishëm lotët e tu tek Allahu. Kështu që krisja të qames. Sa herë të shu, filla qaj me dënesë. Këta janë faqe që duhen mbyll faktikisht, këta janë faqe që s'ka, domethënë institucione s'ka diçka që mund të merret me këtë gjë. Po këta janë nona. Këta janë nona me të pa keq këto, me të gjet i çik në terezi, të fikin derën, ta bëjnë llogarinë bankare zero. Shife peti tu qaj, tu bo dua, s'kishte lidhje fare me këtë temë, kupton, më qehet vetë për namaz teravish, për namaz nate. Vallai bilai mund të më ketë ardhur pyetja për këtë, për këtë pjesë mund të më ketë ardhur 10-15 herë. Pyetja thotë, Lus Allahun të jesh mirë thotë, a është e saktë kjo se e kam has edhe ky e paska has disa herë. Normalisht që s'është e vërtetë. S'ka nevojë me bo prralla njeriu kur. S'ka argument. Po, nuk e di, domethënë, shumë poshtë, shumë, shumë nivel i ulët. Sa për ta ditë faqja e ka emrin Muslim vijëz poshtë girl, pra girl, girl, G I R L, 435. Thjesht ta dini që është faqe nona. Është faqe TikTok. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Një e afërmja ime ka qenë me burrin në Sarandë, në verë dhe në market te kasa, kur ka qenë duke blerë burri i saj ka qenë përpara dhe ajo pas. Ndërkohë që në kasë ka qenë një mashkull dhe burri i saj nuk e ka përshëndetur, ndërsa ajo e ka përshëndetur pasi ka kaluar. Personi që ka qenë tek kasa. Dhe që nga ajo ditë burri i saj çdo natë i thotë që duhet më kërkosh falje sepse më ke ulur pasi ai nuk i ka folur dhe ajo i ka folur. Dhe bëhet fjalë për një çift në moshë 40 vjeç. Pra të ishin 15 vjeçar, 16 vjeçar, sapo të fejuar, ose 17 vjeçar, 18 vjeçar, sapo të fejuar, 18 vjeçar, 19 vjeçar, sapo të fejuar, hajt mos e i shofin këto gjona. Po 40 vjeç, pse ti e përshnete, më kërko falje. Po edhe kjo e fortë që s'i kërko falje. Po kërkoj falje, mirë mba hallall burrë, thuj. Kur e shef që është Kur e shef që është dru, thuj mirë, mba hallall, ke drejt. Amo që ky ja fut kot, ja fut kot. Që ky qeka i lodhur, qeka i lodhur, po Zoti e shplodht. E fala ikindinë po harrova me thirr ikametin, a duhet me e përsërit apet namazin në ikamet? Nuk duhet me e përsërit apet namazin, s'ka nevojë. Ikameti është vaxhib sipas një mendimi dhe synet sipas një mendimi tjetër, po nëse njeriu e harron, në të dyja mendimet namazi është i saktë. Namazi është i saktë. Dua të nis shpijat e reja, po gjyshet më thojnë ther një bagëti dhe futi kokën ke themelat, A është e lejushme ose të paktën ta lejmë me gjak? Jo, asnjona nuk është e lejushme. As me therë bagëti e me i fut kokat në themel, as me ly themelin me gjakun e bagëtive. Kjo gjëja është paganizëm, idhujtari, ose shirk, ose del njeriu nga Islami. Nëse e bën njeriu me besimin se kjo gjëja të run nga fatkeqësitë, nga të këqijat, nga dëmet, nga del nga Islami, s'je mo musliman. E nëse e bën se Zoti e ka bo sebep këtë që atëherë, kjo quhet shirk i vogël. Pa mo shirk, prap është e rëndë është situata. Kështu që nuk bën, nuk bën. Sakrifica nëpër themelet e ndërtesave që të ecin mbarë apo që mos shemben apo që mos prishen e ku dëgjon është paganizëm, është idhujtari, nuk ka lidhje me fenë e Zotit. Gjyshja shkretë nuk ka faj se ka mësu historinë e Rozafës kur ka qenë klasë të tretë. Ka pas lexu në abetare Rozafën edhe Argjiron. Edhe i ka ngel mendje Argjiroja me Rozafën. Kam dy vajza dhe një djalë, po burri më lutet shumë për fëmijë dhe unë këmbgul i them jo, s'dua. Dhe ai është si nervoz me mua, a i kam gjynah se të gjithë ju thotë unë s'kam gru. Se unë du të paktën të kem edhe dy fëmijë. Ja, ai gru ka, po sikur s'ka. Përderisa gruaja s'i bindet me bo fëmijë, kjo është sikur mos me pas, sikur mos me pas, sikur mos me, si thuhet, sikur mos me, sikur mos me pas. Elhamdulillah. Kështu që nga bim jeti, knaqe dhe bindju burrit, e jo dy fëmijë që thot burri, po katër inshallah të boni. Edhe tre i keni shtatë. A jemi muslimanë apo çfarë jemi? Nëse jemi musliman duhet të shtohemi, duhet të shumohemi. Sa më shumë fëmijë aq më mirë është, aq më shumë sevap. Dhe aq më shumë kënaqësi. Se derisa të bësh fëmijë, do të kënaqesh shumë derisa të shkosh ke fëmija. Kështu që janë të lidhur me gjonat bashkë me njëra tjetrën. Kënaqësi, fëmijë, sevap, shpërblim, mirë ditën e Kiametit. Çfarë bëjnë fëmijët mas vdekjes tate, të vjen ty sevapi e shpërblimet? Ku ka më mirë? Edhe tu bo qejf, e tu marrë sevape, e tu dalë mirë ditën e Kiametit. Alhamdulillah. Kështu që nga njëra anë burri jot nuk ka faj. Nga njëra anë nuk ka faj. Unë i them thotë jo, e ka bo o, jën me 4 o. Dhe ai është si nervoz me mua, valla qeka i butë. Është si nervoz, pra nuk është nervoz, po është si nervoz, qeka mashallah. Allahu t'rujt qeke floriçum. Mirë po njerëzve ju thotë s'ka thotë, njerëzve ju thotë s'kam gru. S'ka faj për Zotin. Sikur mos me pas. Kemi një debat thotë për krijimin e njeriut. Më thonë se Zoti kur e krijon njeriun te pjesa e hundës e ka pak më të vështirë. Ej Zot, elhamdulillah. Elhamdulillah. Kupton ti çfarë thotë apo jo? Do thotë s'ka vujt, astaghfirullah, astaghfirullah. Kjo është kufër, kjo është mosbesim. Thotë kur ka kriju Zoti njeriun nuk ka vujt, ama kur ka dalë ke huna, Zoti. Ej Zot na fal. S'ka lidhje, nuk është e vërtetë kjo gjëja. Nuk ka lidhje fare, s'është e vërtetë, është prrallë. Në orën 11:31 hyn namazi çdo xhuma. E ka thirrë ezanin në 12. Ne që falemi në shtëpi, a bën mu fal sa hyn koha në kalendar? Po. Gratë që falin drekën nëpër shtëpia, Gratë që falin drekën nëpër shpia, nuk është kusht të presin ezanin e xhamisë. Pra nëse ka hy koha e drekës, po xhumaja thirret më vonë, mund ta falin drekën edhe pse nuk është thirrë ezani i xhumasë ke xhamia. E kundërta. Më fal thot për shqetësimin, s'ka problem. Para dy viteve këndej thot kam vendos të bëj një fëmijë të tretë, po burri nuk ka dëshirë të ketë fëmijë të tretë, të katërt apo të pestë. Thot mirë jena me dy vajza. A ka ndonjë mënyrë me ja mbush mendjen burrit? E di se në vitet e sotme Asht ba jeta e stresume e vështirë por Zoti na nimoft se të kena shëndetin të punojmë shyqyr Zotit mundësia me punu është po burri prap thot nuk kena nevojë jena boll. Hajr inshallah. Vallai me pas fëmijë është mirësi dhe bekim. E Zoti shto mirësinë, Zoti shto bekimin, Zoti shto bereqetin, Zoti shto rahmetin. Vetëm se marë e mirë është ardhja e fëmisë në jetën e kësaj bote. Kështu që mos e pengoni këtë mirësi të Zotit nga vetet tuaja dhe nga familjet tuaja. Allahu thotë në Kur'an, Allahu është ai i cili ju furnizon juve dhe fëmijët tuaj. Kështu që sa më shumë fëmijë aq më mirë është, aq më hajër është dhe aq më bereqet dhe rahmet ka nga i madhi Zot. Allahu e lehtësoftë. Pra dy halle të kundërta. Gjatë shtatzanisë dhe njëkohësisht duke punuar, është obligim namazi të kryhet i gjithi apo vetëm farzet? Sa më shumë namaz me u fal aq më mirë është. Po synetet nëse ka vështirësi në kryerjen e veprimeve, femra mund t'i fali ulur. Pra nëse ka dhimbje apo vështirësi, synetet mund t'i fali ulur. Leximi i surës El-Bekare unë e lexoj në gjuhën shqipe a ka të njëjtin efekt sikurse leximi i saj në origjinal? Jo. S'ka të njëjtin efekt. Mund të ketë ndoshta diçka, efekt diçka, ama efekt s'ka vetëm se nëse lexohet në origjinal, pra në gjuhën arabe. Për të leju lejohet, ne po flasim për efektin kundër magjisë, kundër mësyshit, për largimin e të keqes nga shtëpia, vetëm se në gjuhën arabe. Kam një pyetje, kur kërkohet dora e vajzës në prani të familjarëve dhe dëshmitarëve, a duhet të tregohet dhurata mehri që ka lyp vajza apo nuk ka rëndësi? Më e mira është të thuhet dhe të tregohet, po edhe nëse nuk tregohet dhe ata kanë rënë dakord me njëri tjetrin që mehri do të jetë kjo gjë, është e mjaftueshme. Pra nuk është kusht patjetër të përmendet. Po më e mira është të përmendet. Pse është më e mira të përmendet? Se nesër pas nesër mund të lindi një debat dhe dëshmitarët thonë jo se është bërë muhabeti për kaq. Kjo është ideja. Kam një biznes në Gjermani dhe doja ta shisja tek një person. Me atë njeri i dhamë duart, më dha kapar për ta mbyll për vete punën. Dhe dy ditë përpara se të bëjmë shitjen që ai ta marrë punën më thotë nuk e dua sepse nuk kam lek, më thotë tashi. Por i këtë ma thotë dy ditë para që neve të bëjshim letrat që i kishim bërë gjitha punët për ta mbyll punën, kishim fol me bashkinë, për ta marrë ai punën. Mirëpo tash ai më thotë nuk e dua punën s'kam lek dhe po më kërkon kaparon. Kaparon në xhenet, në dynja mos ja jipni më. Kapari është i juaj, është hallall. Mos ja ktheni kaparin nëse doni, nëse doni me ja kthy Allahu e shpërbleftë. Ama detyrë me ja kthy kaparin nuk keni. Obligim me ja kthy kaparin nuk keni. Sepse tërheqja ka ardhur nga ana e tij, Allahu ja lehtësoftë. A është e vërtetë se kur vdes në moshë të re të shpërblen Allahu në ahiret? Se kështu kam dëgjuar. Varet se çfarë konsideron me moshë të re, se ka njerëz që thonë i ri deri në 50 vjeç për shembull. I ri, domethënë nga 0 deri në 12, ekstremi 12 e gjys, pa shku 13. Këty ky quhet i ri që pa arrit moshën e pubertetit, inshallah është në xhenet. Pastaj i riu mas kësaj moshe varet se çfarë ka regjistru. Nëse ka regjistru vepra të mira, adhurime, është largu nga haramet, i është përkushtu Zotit, po. Seb'atun yudhilluhumullah tahta dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Shtatë kategori njerëzish do të jenë në hijen e Arshit të Zotit ditën e Kiametit. Një nga këto kategori është i riu ose e reja që e ka nis adhurimin e Zotit qysh në rini. Pra nëse një i ri ose e re e nis qysh në rini adhurimin e Zotit dhe e ndron jetë, ai inshallah është në xhenet dhe inshallah është nën hijen e Arshit të Zotit. Ne nuk gjykojmë dot për personin filani biri filanit, filan fisteku, jo, po po flasim si ligj i përgjithshëm. Si ligj i përgjithshëm. Po që kështu, a është e vërtetë se kush vdes në moshë të re shpërblen Allahu në ahiret? Po edhe po vdiqe në moshë të vjetër shpërblen Allahu në ahiret. Edhe po vdiqe në moshë në moshë të mesme shpërblen Allahu në ahiret. Edhe po vdiqe shumë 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 i moshuar, prapë të shpërblen Allahu në ahiret. Pra janë ca njerëz që duan t'i bëjnë gjërat dramatike. Kam motrën të martuar ka një fëmijë por që në momentin që është martuar burri i rri vetëm ftohtë, nuk e përfill aspak, e përbuz me muaj nuk i flet dhe nuk e pyet e dhe nëse e pyet i thotë s'kam asgjë pyet veten pra gjeje gabimin ke vetja e gjëra të tilla unë njoh shumë mirë motrën time dhe ajo është njeri shumë i drejtë por është e pamundur të jetosh me njeri si ky a është gjynah t'i them ndahu apo edhe ajo edhe ajo të ndahet Kjo është situatë e vështirë. Kjo është situatë e vështirë. Motra duhet të marrë vendimin, nëse mund ta durojë këtë drunin e pyllit, le ta durojë, ndoshta mund ta durojë. Nëse nuk e duron dot, se jeta me dru nuk shtyhet, Le të ndahet. Pra duhet ditë sa e vërtetë është ngjarja kështu dhe a. ka tentu që me fol, me komuniku, me bo muhabet. Po duhet ngju burri se ndoshta motra për ty është e drejtë dhe është e mirë se është motra jote, s'ka si motra, motra kështu që motra ime është e pastër fare. Ndërkohë që motra mund të jetë edhe ajo që ka nevojë me u drejtu. Kështu që nuk mund të gjykojmë, pra nuk mund të japim ne gjykim për situata të tilla të, të, të mendoj unë gjykim shumë të saktë. Po do të ngju për shembull dhe burri. Po edhe ky e paska gjë të mirë, kështu që thotë gjeje ke thotë s'kam asgjë pyet veten. Po ç'e ke i thotë kjo që rri ftohtë o burr? Pyet veten. Edhe me këtë fjali pyet veten edhe dy muaj ftohtë prap. Edhe tre muaj ftohtë. Po mirë që paskan bo i fëmijë të paktën. Ftohtë, ftohtë, po i fëmijë e paskan e paskan kopsit. Hajr, inshallah, hajr po zoti. Këto janë faktikisht këto janë pyetje të vështira që është e vështirë të japësh përgjigje, mendoj unë, shumë korrekte. Sepse gjithsecili e tregon hallin nga ana vet, nga krahu vet edhe sidomos motra për motrën, për shembull apo vllai për vllain, është e vështirë. E nëse situata është kështu, përbuzje, përçmim, si flet, e ku dëgjon etj etj, dhe është gjë tjetër. Si mund të shpjegohet që dalin motra me shami në rrjete sociale që këndojnë apo kërcejnë me muzikë dhe me fjalë të pista në sfond, fjalë që i përmendin dhe ato vetë ose këngën në sfond, siç është kokaina etj etj. Dëmtim të madh i bëjnë imazhit të shamisë. Dëmtim të madh i bëjnë, le që për vete i herë tregojnë që janë shtresë e ulët, fundi fare llum, po edhe që dëmtojnë, më vret më shumë kjo pjesa e dytë, që dëmtojnë imazhin e hixhabit të femrës muslimane, që hixhabi ose shamia e femrës muslimane është nderim për femrën, vlerësim, respektim, lartësim. Dhe shkon dikush, kushdo qoftë ajo, duke bërë akte të tilla dhe mënxyra të tilla me shami në kokë. Ne gjithmonë e kemi thonë që shamia nuk është problemi se u mbulove flokët apo jo. Problemi është çfarë është poshtë shamisë. Ajo që është poshtë shamisë, shamisë duhet të jetë në rregull. Pra nuk është vetëm copa dhe pëlhura që vihet mbi kokë, po është devotshmëria, devocioni. Një femër që shkon deri tek shamia, do të thotë se ka bërë dhe arritur shumë. Dhe në momentin që me shami pastaj sillet si rrugaçe, atëherë ku është roli i shamisë? Vallai bilai për Zotin më di unë me dhjetëra raste njerëz që shajnë dhe ofendojnë në ekstrem rastet e tilla. Pse? Sepse u ke dhënë shansin dhe u ke dhënë mundësinë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ta mbyllë me një hadith ka thënë: "Kullu ummeti mu'afa illa al-mujahirun." Gjithë ymmetin tim Zoti ka për ta fal, gjithë ndjekësit e mi, gjithë pasuesit e mi Allahu ka për t'i fal. Përveç atyre që i bëjnë gjynahet hapur, haptas. Nëse ke ndonjë gjynah, nëse ke ndonjë gabim, nëse ke ndonjë mëkat, maje mes teje dhe Zotit. Pse duhet ta filmosh, pse duhet ta nxjerrësh? Allahu mustaan. Jam në një moshë 55 vjeçare, kam 5 fëmijë dhe jam 35 vjet martesë. Këtë martesë nuk e kam kaluar normalisht. Kam pasur shumë dhunë psikologjike dhe dhunë fizike. Kam duruar për hir të Zotit dhe për të mbajtur një familje të bashkuar. Fëmijët janë të stresuar për aq sa kanë parë deri më sot. Unë shumë gjëra i kam mbajtur të pathëna nga ngjarjet e mia. Burri arriti të më ndajë dhe nga të gjithë njerëzit e mi. Prindërit më kanë vdekur me pishman nga kjo zgjidhje që unë bëra. Tani unë nuk duroj dot më dhe dridhem kur jam pranë tij. Doja të pyesja. Hajr inshallah. Nuk merr gjynah. Përgjigja nuk merr gjynah. Përderisa kjo është situata, nuk merr gjynah. Kam një pyetje deri te ti, pra ka një pyetje për mu. Burri më thotë se si të vdesësh ti kam mu martu dhe ma lutën vdekjen sa herë dhe me të vdek ti thotë kam mu martu thotë a mund të më nxojë thotë a mund të më nxojë nama e tij Mos e vrit mendjen se ka për të vdek para teje inshallah. Ky burri që të thotë ty vdeksh se të martohem, ky ky ka për të ik para teje me shpresë të Allahut. Sepse ka një hadith që thotë pejgamberi alejhi selam, kur njeriu mallkon padrejtësisht, shkon mallkimi lart. S'gjen rrugë, shkon djathtas, s'gjen rrugë, shkon majtas, s'gjen rrugë i kthehet në kokë atij, kështu që stresi zero, se ke për ta përcjellë inshallah. Kështu që mos u streso se nuk të nxen ky lloj mallkimi. Kam tre fëmijë, tre vajza dhe kam ardhur këtu në Itali te burri për bashkim familjar. Po fëmijët e mi janë ba ekstrem të vështirë dhe bëjnë shumë zhurmë. A ka naj dua që t'i bëj të qetësohen, futi në palestër, futi në sport, futi në punë, të punojnë arat, të hapin kanale, që kur të vinë në shtëpi të jenë të lodhur e mos të bëjnë zhurmë. Shifi në qoftë se janë në moshë përcilli, po qenë 18 e lart, dorëzoji tek te ustai martoje e bin rehat e në ato edhe ju bini rehat ju bin vesht rehat për moshën që keni ju bin vesht rehat po ato ato kanë ku ku ta derdhin energjinë e tepërt kanë ku të ku të zihen mundje të bëjnë boks. Nëse autorizoj pra paguaj dikë për bërjen e akikas pra në ditën e shtatë, mirëpo therja nuk realizohet atë ditë. A më quhet mua sikur kam bërë ditën e shtatë? Ty po. Ndërsa ai robi që e ka marrë përsipër është gjynahqar, është mëkatar. Përveçse nëse ti ia ke lënë të lirë. Merri këto lekë më bën një akika dhe ai e bën mas 7 vjetësh. Në këtë rast as ai s'ka faj, po ti duhet t'ia caktojshe. Ama në qoftë se ti i thu, a ma bën dot akikan ditën e shtatë, ai thotë, po ta bëj unë, rref gjoksin e bën gropë këtu, këtu e rraf, e bëj unë, dhe pastaj e bën mas tre vjetësh. Gjynafet i merr ai, ti je në rregull me Zotin. Po jo çdo njeri autorizohet për këtë punë. Shif njerëzit që janë adap, jo çdo njeri autorizohet, më bëj akika. Atij duhet ta përkthejsh 7 herë ç'do thotë akika. Para një jave bëra aksident me makinë dhe ma prenë rrugën e përfunduam në kanal. Mrekulli e Zotit se kemi shpëtuar, ndaj dua të bëj kurban me emrin e Allahut dhe gati të gjithë mishin dua ta ndaj familjarëve për bamirësi dhe njerëzve që na ndihmuan në atë çast. Tani a po veproj mirë apo e kam gabim? Kurbanin ta bëj me emrin e Allahut tek vendi i aksidentit. Deri këtu ishim mirë. Bëj kurban shpërndaj të varfërve jo një, po bëj tre katër ishalla. Je në rregull. Po jo te veni i aksidentit. Se sikur po e lidh. Sikur po e lidh shpirti i kurbanit aty ku ndodhi aksidenti. Kështu që jo. Jo. A ka ndonjë ritual të veçantë për hyrjen në shtëpi të re apo ndonjë dovë apo të spërkasim shpinë me ujë të kënduar apo dita cila mund të jetë më e mira a pëlqehet dita e premte asnjë gjo s'ka nga këto rituali është bismillah kur ta hapësh derën me komën e djathtë futu mrena edhe thuj Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna me emrin e Allahut kemi dalë me emrin e Allahut futemi dhe Allahut Zotit Zotit tonë i mbështetemi edhe futu në shpi as ritual as lloj gjëje as ditë as orë. As natë, as stinë, as hona e re, as hona e vjetër, asgjë fare. Me na dhënë një sqarim për trashëgiminë e babës rahmetlisë, Allahu e mëshiroftë. Tani o ardhë koha me nda pasurinë, po këtu një vlla i madh pak po na bën probleme, edhe pse kurrë s'u interesu për nonën e për babën, as s'e ka dasht me e ditë a janë gjallë apo jo, as me dhonë ndonjëherë ndonjë cent, E tani thojt, thojnë, motrat s'kanë nderë hise, ndërkohë që motrat kanë kontribuar gjithë kohën për krejt familjen, për babën, për nonën dhe dy vëllezërit e tjerë, dhe e kanë hup rininë, s'janë martu, ai ju thotë se nuk jua jep hisen, një me një vetëm Dy dhe me ligj po i takon barabartë me vllazni një me një. Në këto raste kur kur gjallesat e quajtur vëllezër dhe ose krijesat e quajtur vëllezër duan t'i ndalojnë motrat e tyre nga trashëgimia, ju lejohet motrave që t'i hedhin në gjyq. Mirëpo ka një problem fetarisht. Gjyqi e ndan barazim. Gjyqi e ndan barazim. E këto motrat Zoti i shpërbleftë, siç a thotë. Jemi në hall thotë, se ai me sheriat nuk na jep. Një me dy. Me shku në gjyq thotë gjyqi na nda barazim, një me një, domethënë i frikësohen Zotit që të marrin më shumë hise. T'ju merrni një herë një me një, pastaj kthejani gjallesave. Gjallesave jepjani pastaj pjesën e tyne. Merrni ju hakun tuaj dhe çfarë është tepër kthejani këtyne gjallesave se këta nuk janë njerëz. Ky lloj vllai çdo gjë mund të jetë përveç njeriut, përveç insanit nuk është. Nuk është insan. Ky që do me i mohu motrës të drejtën e trashëgimisë e s'i ka pa prindërit e ato kanë shkatërru le të themi jetën e tyre për t'i shërby kësaj familje dhe del çikllobi dhe thotë s'ju takon gjo se ju femnat s'keni gjo në shpinë tonë këta duhen arrestu me burgim të përjetshëm të kisha gjo në dorë i kisha arrestu 13 vjet. Pasha Zotin, këtë vëllain e kisha fut 13 vjet në burg, pasha Zotin që s'ka Zot tjetër përveç tij. Edukim. Nuk është në sheriat 13 vjet, po unë si gjykatës kam drejt me e edukuar. Dhe edukimi është në dorën e gjykatësit Orion. 13 vjet këtë vëllain e kisha çu në burg. Të hapte kanale atje, të bëjte punë edukative, derisa t'i vishin mend edhe t'ia hajshin qentë kur t'i vishin. Ndoshta të duket pyetje e çuditshme, pra e çuditshme, po në shpinë teme hyjnë shumë minjtë dhe sot dhe sot edhe akrep gjeta. Aha, pra përveç mive dhe akrepa, po thot. A ka ndonjë sure apo ndonjë dua lidhur me ato të dezinfektimit, ato ta rregullojnë punën. Duaja më e mirë gjejnë numrin aty në dezinfektimit, e të merren me këtë lloj situate, të gjejnë zgjidhje, se nuk zgjidhet kjo punë me dua me sure, me çfarë shoh unë. Me çfarë shoh unë kjo nuk ka nevojë për dua dhe për sure, por ka nevojë për skuadër dezinfektimi që t'i bin mbrapa muhabetit e të gjehet burimi i problemit e të zgjidhet problemi inshallahu taala. A është e vërtetë që foshnjet kur tremben i flasin melajket? Po pse kur flasin melajket duhet të qeshin, jo të tremben. Melajket janë të mira. Pse duhet të trembin? A është e vërtetë që foshnjët kur tremben, me, me tremben, jo tremben, po tremben, i flasin melajket? Nuk është e vërtetë. Kur melajket i thonë, të ka vdekur mami, nuk qan se bebi thotë, sa më dha për të pirë mami, mashtruz. I thotë bebi melekut, he, mashtruz, e mashtruz. Po sa piva qumësht, po mami mund të ketë cofë pas qumështit, mund të ketë, mund të jetë palos. Ndërsa, kur i thonë të ka vdekur babi, Foshnja qan. Se e ha bebi rrenën e melekut. Këto nuk ka kush i vret. Këta nuk ka kush i arreston. Këta nuk ka kush i burgos, pasha Allahun. Ta lexojmë edhe një herë nga fillimi. A është e vërtetë që foshnjet kur tremben i flasin melajket? Kur melajket i thonë të ka vdekur mami nuk qan, se bebi thotë sa më ka dhonë për të pirë mami. Po kur i thonë të ka vdekur babi, foshnja qan. O Zot i madh, alhamdulillah. S'ka kush i arreston, s'ka. Nëse vim xhamisë kemi falur akshamin dhe xhemati po fal jacinë, si veprohet? Nëse është në fillim të jacisë, falim akshamin në vete. Nëse ka fillu jacia, pra janë fut në rekat të tretë ose të katërt, lidhemi me imamin edhe plotësojmë aksham. E nëse imami është në rekat të parë ose në rekat të dytë, ne falemi në vete dhe pastaj kapim ça të kapim me imamin. Nëse kemi qenë udhëtar dhe e kemi falur jacinë, kur të vijmë në darkë në shtëpi a falen synetet? Synetet jo, për namaz nate e vitër po. Përshëndetje hoxhë thotë kam vjehrrën dhe më shumë do çupën se sa djalin, si e shpjegon ti, çfarë nëna është kjo? Po le ta dojë me ça halli ke ti. Paska hallin me vjehrrën kjo, pse do vjehrra më shumë gocën sa çunin, burrin e kësaj. Hajr inshallah, çfarë problemi ka? E rëndësishme është mos bëj padrejtësi me këtë dashuri. Ama në qoftë se e do, e do, ça, ça me bo tani, dashuria është punë zemre. Ti mos u bëj xheloze për vjehrrën, se këtë do vjehrra më shumë. Ti rri me burrin tat je në rregull. Mushi synin burrit, e mushi sytë me burrin. Ç'po duhet ty kë do vjehrra, kë s'do vjehrra. A është e vërtetë se duhet të mbajmë vath të dukatit dhe mos të rrimë pa to, pra me sa duket është motër. Varet si i keni mundësitë ekonomike. Nëse keni mundësi dukati, dukati, nëse s'keni mundësi dukati, serme. Nëse s'keni mundësi serme, alumini, bakri. A duhet? Jo. Mund të rri femra edhe pa vath. Mund të rri femra edhe pa dhethe ose vathe. A pranohet që ta fal namazin në gjuhën shqipe sepse arabisht s'mund po i shqiptoj mirë duat. S'ka gjë pse s'i shqipton mirë. Avash avash. Stresi zero ose stresi në ngrirje. Ashtu siç i thu, Bismillah, la ilahe illallah, Allahu ekber, elhamdulillah, avash avash. Pasi që sipas Islamit lejohet që pas vdekjes të jemi dhurues të organeve, unë dua të t'i dhuroj, mirëpo kam dëgjuar që mirëpo pasi që kam dëgjuar se trupi i vdekur ndjen si i gjalli. A vjen kjo dhe dhurues dhe për dhurues të organeve? Ka, ka hall se e ni ky kur t'ia heqin veshkën. Ka hall se mos i dhem. Stresi zero, ke bo mend me dhuru, dhuroj edhe mos e vrit mendjen. Se po doli shpirti nga trupi, nuk ndjen mo gjo trupi. Po mirë është një hadith që thotë me ia thy kockën njeriut të vdekur është njësoj si me ia thy shenjtëri. Po jo dhimbje, jo dhimbje. Sa thellë futen ca njerëz, vëlla, sa thellë futen, shumë thellë. Alhamdulillah. Disa shoqe të mia më thonë se po erdhi një grua lehonë në shtëpi, duhet të japësh bukë e ujë nëse vje vetë, e nëse vje me fëmijë, duhet me vu miell n'ballë, se nëse e bën të Se nëse s'e bon, të vijnë minjtë në shpi. Unë ju kom thonë që kjo është besytni. Po e saktë, besytni është. Është besytni, s'ka lidhje fare. Pralla, pralla dimni, duke hongër gështenja të pjekme. Jam duke ikur në një udhëtim, a bën me e fal sabahun 30 minuta para se me ardhur koha? Jo, s'bën. Namazi falet vetëm në kohë. S'ka lidhje se po udhëton, s'po udhëton, je në shpi, je i smur, je i shnetshëm. Namazi falet në kohë, s'ka lidhje me udhëtimin. Atje në rrugë, tu ec në tren, tu ec në vapor, tu ec në avion, e fal ku të jesh. A ka ndonjë problem nëse ezanin e zgjasin shumë, pra ka me muezinat ky. E zgjasin shumë. Nuk ka problem, e rëndësishme është që zgjatja mos të jetë me shkëputje. E rëndësishme është që zgjatja mos të jetë me shkëputje. Ç'do thotë me shkëputje? Për shembull, Allahu Ekber, Allah, me bo me shkëputje, problem. Ama në qoftë se e zgjat, nuk ka problem. Eshhedu en la paska ik zani. Eshhedu en la ilaha illa Allah. Edhe vazhdon. Kështu s'ka problem. Ama nëse i maron zoni dhe ai e zgjat me segmenta, me të qepme, s'bon. Veç sa e ngjova ni hoxhë të Gjermanisë tu thonë s'bon me qit parfum me alkool dhe nëqoftse falesh me parfum me alkool nuk pranohet namazi. Po mirë ç'duhet me të Gjermanisë burrë ngjo këto të Shqipnisë. Ai është shqiptar, ngjo të Shqipnisë. Kështu që stresi zero, lejohet me u ly me parfum të tillë. Ka 4 muaj që jam e martuar, gjatë këtyre 4 muaj kam pasur shumë debate me burrin tim. Arsyeja është pasi unë shkoj te mamaja ime. Ne jetojmë bashkë me prindërit e burrit dhe vjehrri im thotë që komandën për ty e kam unë. Burri im nuk thotë asgjë. Si mund të veproj? Më duket se kemi bërë këtë pyetje. Mos pyet as burrin as vjehrrin. Ik ke shtëpia jote. Përderisa vjehrri thotë komandën e kam unë, e burri hesht, ik sa herë dush, thuj kom pyet Hoxhë Ahmedin. Ik sa herë dush, të që e kanë lëmsh. Burri, gruaja merr leje nga burri, nuk merr leje nga vjehrri. Ja po të mori leje nga fisi, të shkoj ke i pari i fisit. Ke ai i modhi fare. Fal, a mund të shkoj tek familja ime? Edhe ai do ta menojë, thotë prit njëherë se do fal istihare, të fal namaz nate, si të ndali istiharja, me shku apo mos me shku? Shumë herët, mrena 4 muajsh me fillu debatet, me fillu këto muhabetet. Pyete mun thotë ai plaku ke shtëpia. Pyete mun këtu ka i të parë shtëpia të shplaft. Të shplafshin melajket për në xhenet të shplafshin. Se s'boheni ndonjëherë njerëz ju vallahi billahi për Zotin. Çfarë t'i them? E shplaft xheneti, e na i bie rehat, shkon në xhenet edhe këto të paktën jetojnë rehat. Pa jam unë këtu. Babi më ka ndruar jetë që 6 muaj, ende mbaj zi, sa duhet mbajtur zi? 3 ditë mbahet zia, përveç se për bashkëshortin që mbahet 4 muaj e 10 ditë, ose nëse gruaja është shtatzënë derisa të lindi fëmija, e nëse është që s'ka të përmuajshme, 3 muaj. Nuk e di a do të jem i qartë, por desha të di hatme a lexohen me lek, se janë disa hoxhallarë në zonën tonë që e lexojnë 100 euro ose 200 euro. Vallai. E para hatmen për prindit mund ta bojë njeriu vetë, personalisht. Ndërsa ta bojë dikush tjetër, ka dy menime. Ka një menim që lejohet dhe ka një menim që nuk lejohet. S'ka argument. Kjo është më e sakta. Po edhe menimi që thotë lejohet, thotë nuk bëhet kjo punë me lek. I len zemër dikujt me me bo një hatme për shpirtin e dikujt, ka menim që e lejon. Dhe ka menim që thotë jo s'ka argument. Okej. Okay. Po edhe ky menimi që lejon me i çu hatme shpirtit dikujt, pra me bo hatme që sevapi t'i shkojë filanit, thotë që kjo punë nuk bëhet me lek, edhe ky menimi tjetër. Kështu që nxirrni nga lista këta lloj hoxhallarësh. Të na bëjnë hallall këta hoxhallarët që e kanë bo këtë punë kështu si biznes, po nuk ka argument. Nuk ka argument. Po. E ngjall prindërit. Përderisa njeriu është gjallë nuk mund të bëhet adhurim për të përveçse nëse ai s'mund ta bëjë atë lloj adhurimi dhe e ka obligim. Kul huwallahu ahad. I mësohet kul huwallaja tre herë hatme, tre herë hatme. A është gjynah të këpusësh ndonjë frut apo diçka nga pemët natën? Jo, s'është gjynah. Asnjë lloj problemi nuk ka fetarisht përbën problem. Një person që fal namaz nate lexon Kur'an e të gjitha adhurimet e mundshme, por i vjen frika shumë nga vdekja. E din se vdekjes nuk i ikën dot dhe e din që është caktim herët apo vonë, por s'e din pse por s'e din pse kaq shumë frikësohet. A mund të jetë kjo gjë nga shejtani? Dhe çfarë të bëjë që ta largojë këtë frikë? Mirë më se nuk është ndonjë gjë e keqe me pas frikë me vdek. Pse do të me qenë i lumtur se do të vdesësh, i gëzuar? Nuk ka ndonjë gjë të keqe. Ka frikë se do të vdesi, mirë është. Momentin që ka frikë se do të vdesi, s'bën harame, s'bën gjynafe. Mundohet me qenë rregull me namazin, me farzet, me synetet. Unë çfarë t'i bëj në në njëri që thotë s'do vdes kurrë. Se s'ka frikë vdekjen, po kështu nuk është, unë nuk e di pse pse duhet me pas negativitet. Gjë e mirë është, thotë kam një person thotë në familje që i bën të gjitha ama ka frikë vdekjen. Mashallah, alhamdulillah. Mashallah evlia, ky që ka prej evliave të Allahut, alhamdulillah. Ç'a t'i bëj këtyne derrave që s'kan frikë se do vdesin. E s'lan gja pa vjedh dhe s'lan gja pa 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 rrjep. Sikur s'kan për të vdek ndonjëherë. Po ky që ka mashallah, Allah, ky që ka prej prej evliave të Allahut, alhamdulillah. Mashallah, mashallah. Zoti e rujt. I thuj ti që ke për të vdekur dhe shkujt Zoti, po mirë je kështu thuj, në rregull je. A ka hadith të saktë që sa herë që shkon me fal farzin në xhami shkruhet si shpërblim i një haxhi dhe sa herë shkon me fal synet shkruhet shpërblim umre? Sakt. Hadith i saktë. Kur njeriu vjen në xhami me fal farz, me nijetin se do fali farzin, i shkruhet haxh. Kur vjen në xhami për me fal namazin e duhas, umre. Kur vjen në xhami se do fali, ku dëgjon, i dy rekatsh namaz për qejf nafile, umre. Sakt. A lejohet t'i marrim borxh vllaut për me shku në haxh dhe pas kthimit nga haxhi me ja kthy? Po, më lejohet, s'ka asnjë problem, fetarisht nuk ka problem. Përderisa janë mes vëllezërish edhe janë gjërat inshallah pra të sigurta, obligim nuk e ke në këtë rast, përderisa s'i ke lekët. Ama që lejohet me marr borxh, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi, sidomos kur është çështje mes vëllezërish. Kur merr abdes a hiqen protezat dhe a ndikon kjo tek abdesi? Më e mira është me i heq nëse janë të lehta me u heq. Nëse janë të vështira e shkakton probleme, mos i hiq nuk ka problem. Stresi në ngrirje minus 2 edhe je në rregull. Është shpërndarë një pyetje që kemi bërë ne për sa i përket ajo nuse që s'dojte me jetu me vjerrën dhe unë kam thonë gjatë përgjigjes që thuj nuses t'i fusi tas llallët dhe thotë një koment këtu po nusja që kërkon të jetojë në vete thotë pse i thu të pi dhallë Është e drejta e saj thotë hoxhë i nderuar. E drejta ime është me i thonë kësaj nusje të pijë dhallë. E mund të pijë dhe Fanta, mund të pijë dhe dhe hirr. Po i thashë dhallë, se dhalla është më e shëndetshme për trupin. Ajo mund të pijë qumësht, mund të pijë lëng molle, mund të pijë lëng rrushi. Sa herë që të kujtohet dëshira për t'u ndarë nga vjerra mund të pijë çdo lloj gjëje, po unë i dhashë si alternativë dhallën, sepse dhalla është shumë e shëndetshme, ka thonë Xhaxhi Ibrahimi në këto ligjëratat që mban në mjekësinë alternative, për shëndetin, për zorrët, për pankreasin, për ça quhet kjo ajo si quhet ajo që është që i kap njerëzit. Apendesiti, për apendesitin. Kështu që të gjitha nuset që duan të ndahen nga vjerrat e tyre, shoqja Liliana që ka bo pyetjen këtu, ju themi ne që i këshillojmë sa më shumë dhallë me pak kripë. të zezë, thotë prap Ibrahimi, thotë Ibrahimi përdorni vetëm kripën e zezë, dhallë me pak kripë të zezë, mund ta holloni me pak ujë, edhe do t'ju shtohet dashnia për vjerrën, edhe do t'ju dojë juve vjerra shumë. Çfarë me bo? Me këta kemi të bëjmë. Është e drejtë e saj thotë kjo. Lili. Lili thotë është e drejtë e saj. Po mirë me Lil. Me thonë ty nusja dil prej shpije se s'du të jetoj me ty. Ça do të bësh ti Lilo? Do të vish këtu ke xhamia hoxhë na gjej nej gazoniere. S'ka kush i arreston mor vëlla. Këta nuk ka kush i arreston. Kur thuhet për shembull që duhet të lexojmë tre herë suren Ikhlas dhe Felek dhe Nas, a njëra pas tjetrës apo të treja apo një nga një? E rëndësishme është me i lexu, a tre herë secilën, a nga një tre herë, e rëndësishme është me i lexu. S'ka problem. Doja të pyesja thotë për një hajmali e ka pas bashkëshortja sapo ka lindur vajzën për punën e mësyshit, por jam shumë i shqetësuar sepse nuk i besoj në këto gjëra dhe doja të më tregoja si mund ta shkatërroj këtë hajmali, është një hajmali që nuk ka shkresa brenda ka jashtëqitje qeni, pii. O ç'na bone mër vlla. Na e gërdite, na e gërdite natën. E kishit dëgju ndonjëherë ju këtë muhabet? Kjo që e ka hajmali tamam me fjalë. Kjo s'le ka xhin me u afru. Po si mër vlla, si ka mundësi mër vlla për Zotin. Si ka mundësi. Këshilla ime do të ishte që lidhuni me ata gazetarët e Stopit, kush e ka bo këtë hajmalin me këtë me këtë të qenit, edhe ta ta nxjerrin media vlla se këta janë njerëz që duhen telendis, duhen flliq. Subhanallah, ej Zoti i madh. Merre vej flakën vlla. Merre vej flakën. Merre vej flakën ej Zoti i madh. A është i vërtetë ky hadith që thotë se muslimanët e varfër do të futen në xhenet më shpejt se të pasurit 500 vjet? Po, hadithi është i saktë. Të varfrit hyjnë në xhenet para të pasurve 500 vjet. Pse se s'kan llogari? Si e ke fitu, nga e ke shpenzu. Po kjo nuk do të thotë që me qenë i varfër është më mirë se me qenë i pasur. Se s'ka asnjë hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të jetë lut për varfëri, për vete apo për shokët e tij. Përkundrazi, është lut për pasuri, për vete dhe për shokët e tij. Po kjo është kur s'ka njeriu dhe duro dhe jeton hallall dhe bën sabër dhe vdiq 500 vjet përpara pse se të pasurit do i bëhet pyetja si e ke fitu si e ke shpenzu dy pyetje kurse këta nuk i kanë këto dy pyetje si pasojë ikin më përpara Allahu na bëftë xhenetli kjo është e rëndësishme A është shirk mos me ju besu plotësisht magjive? A është shirk mos me ju besu plotësisht magjive? Unë jam besimtare, por nuk i besoj fort magjisë. Hajde, ka, këtë nuk ka chat GPT që ta përkthej. Ipja chat GPT s'po ta përktheu po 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 s'tu blloku programi një javë. Tre javë nuk të hapet chat GPT-ja me këtë pyetje. A është shirk mos me ju besu plotësisht magjive? Çfarë lidhje? Tani magjia ekziston, një. Magjia jep efekt, dy. Magjia ndikon, tre. Jo unë i besoj, po jo plotësisht. Çfarë do të thotë kjo jo plotësisht? Sa përqind i beson ti për shembull? Pra pyetje budallaqe. Shpresoj ta kem një përgjigje thotë se unë jam besimtare, por nuk i besoj fort magjisë. Tani o e beso ose nuk e beso. A mund të ketë abuzime që një dy magji, një dy magji, kjo është e vërtetë. Dhe kjo i çon ca njerëz që thonë ikër Allah se s'ka. Po pse ka njerëz që abuzojnë në çështjet e magjisë, kjo nuk do të thotë që ne të dalim besojmë s'besojmë. Por duhet me besu magjia është, ekziston, ka efekte tek njerëzit, shkatërrohen familjet, shkatërrohet fati, shkatërrohet biznesi, shkatërrohet prishen, shkatërrohen gjërat, e ka thonë Zoti këtë gjë në Kur'an. E ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Smuren e bohen e çfarë s'ndodh, kancerna, gjona. Jo të gjithë, po shkon deri në atë. Pra magjia ka efekt të jashtëzakonshëm. Ekziston, s'ka dyshim. A ka njerëz që abuzojnë çdo gjë, një dy dhimbje barku, magji. I lu syu magjia. Okej, ka njerëz që abuzojnë. Po kjo nuk do të thotë që të kalojmë ne kështu, ta mohojmë fare. A është e vërtetë se çdo pejgamber para Muhamedit alejhi selam është dërguar vetëm për kombin e tij? Po, kjo është e vërtetë. A është e vërtetë se lejohet të marrim tejemum edhe kur kemi ujë por rrezikohet na kalojë koha e namazit? Ka dy mendime. Një mendim që thotë po, mos të kalojë koha e namazit, dhe mendimi tjetër thotë jo. Merret abdesi ose gusli përderisa është mundësia dhe pastaj falet namazi. E vërteta cila është, nëse është mundësia për të pas ujtin në kohë, shkohet te tejemumi. Ama në qoftë se s'ka mundësi uji, fare, atëherë merret tejemum. Është ujë i ftohtë për shembull, mirëpo po ta ngroh ujin unë, del namazi nga koha vet, le të dali. Jo, s'ka ujë fare, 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 s'ka ujë. Unë mund gjej ujë, po mund gjej nga ora 10. Merr tejemum dhe fale. Pra ka dallim mes mos ekzistencës së ujit dhe ka dallim mes prezencës së ujit dhe pamundësisë së përdorimit të tij për shkak të ftohtit apo temperaturës. Kisha një pyetje të, të lutem lexoje. Do ta lexojmë këtë pyetje se është kjo pyetje beqarësh. Një Habib e ka bo këtë pyetje dhe me sa duket e paska pas siklet të madh, e me të vërtetë shqetësimet ose shqetësimi që ka sjellë ky qëndron. Ne duhet të jemi të sinqertë dhe duhet të themi gjërat siç janë. Selamu alejkum hoxhë thotë. Wa alejkum selam. Kisha një pyetje, hajde ta lexojmë. Të lutem lexoje, po si jona, ti je Habibi jonë. Një musliman për t'u martuar, makinën çfarë marke duhet ta ketë? Ky është duke e bo kështu, a kupton? Është duke e bërë indirekt. Një musliman për t'u martuar, çfarë marke duhet ta ketë makinën dhe sa duhet t'i kushtojë shtëpia, në cilin universitet duhet të jetë i diplomuar dhe çfarë posti duhet të mbajë? Se po mësojmë Kur'an, por nuk jemi të ditur sa duhet, kemi lexuar qerret me libra, kamiona me libra që e ka Që e ka çu njeri dijetar ky. Kemi lexuar qerret me libra por nuk kemi horizontin e duhur, i kemi vënë shpatullat jetës me punë e ndershmëri dhe devotshmëri po prapë këto nuk mjaftojnë as për t'u ulur në një takim të parë për t'u prezantuar. Edukatë dhe moral shumë e parëndësishme është, si i bëhet a ka përgjigje. Sabër vëlla, agjëro. Çfarë me bo? Sprovat për ne janë. Po të ishte aq kollaj ishin martu të gjithë. Është e vërtetë që ka dhe përtej shakas pra, është e vërtetë që ka motra që ja fusin kot në këtë muhabet, shofin shumë dynjan dhe nuk shofin njeriun. Thua ti që jeta do të ngrihet me dynjan e jo me njeriun. Po edhe ka vëllezër njësoj. Nuk është vetëm nga krahu i motrave ky problem, është dhe nga krahu i vëllezërve, edhe ka vëllezër që i shohin këto gjëra. Tani, a duhet t'i shofi njeriu pak këto gjëra apo hiç? Mund t'i shofi kur ka hapësira dhe mundësi për të zgjedh. Për shembull, është një çun me shtëpi dhe i tjetër pa shtëpi. Dhe është normale që goca shkon dhe zgjedh atë që ka shtëpi. Po kur situata ka shku varraviu mosha, varraviu do të thotë 25 e lart. Varraviu do të thotë 25 e lart. Kur mosha ka shku varraviu, ti tani shef a e ka shpinë me qera apo e ka pronë. Ka makinë apo s'ka makinë? Shkolla apo jo shkolla? Thash një herë i rastin, sa vjeç je? Ky ishte varra, varraviu, pra 35 e lart. Jo po mos të sepse dum, sepse të jetë, se... edhe me shkollë të lartë mundësisht. Po 30 e, 35 e lart, do thotë që të kanë ngel nga jeta për të qenë produktive si femër, simas shkencës, edhe sa vjet? Ë? Jo më çë 15 ku je ti më? Ku je këtu ti? 35 për hatër 42, 43, hajt 45, ekstremi, edhe 10 vjet. Është fatkeqësi. Kjo është fatkeqësi. Fatkeqësi për Zotin e madh. Isha me i vlla sot. Tha elhamdulillah hoxhë i kam plotësu të gjitha, i kam bo të gjitha. Mirë po tha, tani jam kuptu, e kam kuptu, tha ishte 40, ky ishte varra, varra, varra viu, ky, ky ishte shku 40 e sa ky. Tha hoxhë tha, I kam bo të gjitha tha po s'kam kriju familjen tani tha e kam kuptu unë tha se ja kam fut kot po thash 47 mjeshit paska ardh menja 47 se ka që sa ka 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 ca që shkojnë 50 e s'u vjen menja hala kështu që thash je në kohë hajde të bëjmë ndonjë gjë shpejt e shpejt hajr inshallah e rëndësishme nuk duhen pa fort këto gjona po duhet kriju familja sa më shpejt.